Në fjalimin e tij të parë mbi gjendjen e vendit, mes shqetësimesh të brendshme e një bote në ankth, presidenti Joe Biden u zotua të ndalë agresionin rus në Ukrainë, të zbusë inflacionin në rritje në shumbasi dhe të trajtoj problemet e lidhura me koronavirusin, me gjithërënjen e ndjeshme të infekcioneve, virusi vjen tjetë rrezikshëm. Presidenti Joe Biden kritikoi ashpër presidenti rus Vladimir Putin dhe me ovacione të forta vlerësoi popullin Ukrainas për shpirtin luftarak. Le t'i dërgojmë secili prej nesh një sinjal të qartë Ukrainës dhe botës se ne qëndrojmë me Ukrainën dhe popullin e saj, tha Biden. Ky fundit theksoi se ai dhe të gjithë anëtarët e Kongresit, pavarësisht nga dallimet e tyre politike, janë të bashkuar me një vendosmëri të palëkundur në qëndrimin se liria gjithmonë do të triumfojë mbi tiraninë. Ai u kërkoi ligjvënësve të çohen të përshëndesin ukrainasit ndërsa nisi fjalimin, çka u shoqërua me ovacione të forta. Ishte një shfaqje e dukshme uniteti pas një viti të gjatë përplasjesh të ashpra politike mes demokratëve dhe opozitës republikane. Sfida e presidentit Biden ishte të tregonte amerikanëve se ai është në krye të përgjigjes së perëndimit ndaj periudhës më të tensionuar në marrëdhëniet me Rusinë, që nga përfundimi i luftës së ftohtë 30 vite më parë. Fjalimi i presidentit u shoqërua me ovacione nga ligjvënësit, shumë prej të cilëve valvisin flamurit Ukrainas. Disa gra anëtare të Kongresit mbërritën të veshura me ngjyrat e flamurit Ukrainas, verdhe dhe blu. Ne po i shkaktojmë dhimbje Rusisë dhe po mbështesim popullin e Ukrainës. Putini tashmë është i izoluar nga bota më shumë se kurrë. Ai nuk e ka idenë se çfarë pret. Ndërsa ai mund të bëjë përparim në fushën e betejës, ai do të paguajë një çmim të lartë të vazhdueshëm në planin afatgjat. Ne po e mbysim qasjen e Rusisë në teknologji, që do të dëmtoj fuqinë e saj ekonomike dhe do të dobësoj ushtrinë e saj. Gjatë viteve në vijim, tha presidenti Biden, shkruan zëri Amerikës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.